Mirë, kjo jemi e rikthyer sërish drejt për së drejti në këtë hapësirë informative këtu në ekranin e Report Televizion. Tashmë prej më tepër se dy ditësh juglindja dhe verilindja e vendit është përfshirë nga rreshtjet e dëborës. Sigurisht intensiteti tashmë është ulur, por ka ende fshatra të cilët kanë prani të dëborës, sidomos në fshatrat e thellë të juglindjes dhe të verilindjes. Ne do të shkojmë në këto momente në një lidhje live me Kuksi, në një nga zonat malore të Kuksit, është kolegu ynë atje, Benet Beqiri. Përshëndetje, Benet. Përshëndetje. Jemi pikërisht në një nga zonat më të larta malore të bashkisë Kukës, pra në fshatin Koleksian, ku gjatë 24 orë të fundit, mund të themi se gjithë territori i qarkut Kuksit është përfshirë nga rreshtje dëbore, por edhe rreshtje shiu në zonat të ultat, çka ka sjellur edhe problematika pasi rreshtjet e dëborës, ndonëse me intensitet të ulët, janë shoqëruar me erë të forta dhe stuhi që edhe në këto momente po vijojnë duke sjellur problematika sa i përket e furnizimit me energji elektrike. Gjithmonë e kemi të sigurt sa herë që ka problematika me rreshtje bore, por edhe me stuhi dhe erë të forta, banorët e fshatrave të thellë malor, por edhe të fshatit Kolesian ku jemi këtu në këto momente, kanë pasur ndërprerje të herpasueshme të energjisë elektrike, që ka sjellur edhe problematika në funksionimin e jetës së tyre normale. Ne kemi bërë disa intervista me banorët të cilët të shprehen për këtë shqetësim, duke thënë se kjo vjen jo vetëm nga shkaku i motit të keq, por edhe nga amortizimi i gjithë rrjetit elektrik që lidh fshatrin në Kolesian, por edhe gjithë njësinë administrative Bica, ku përfshihet pra ky fshat në bashkinë Kukës. Gjithashtu problematikë është edhe ngricat në rrugët, edhe aty ku është me asfalt, por edhe në rrugët e brendshme rurale të fshatave, të cilët janë edhe të pa asfaltuar dhe janë tepër të amortizuar, duke sjellur kështu vështirësi sa herë që ka rreshtje dëbore për çarkullimin e mjeteve, pra për të komunikuar banorët e fshatrave me qytetin apo për çdo rast tjetër që ka të bëjë me emergjencat apo shëndetësor. Ne qelluam në një moment ku një familjar së bashku me babain e vjerën e tij kishte larë nga Tirana për shkuar në fshatin e tyre, por mngecën në rrugë për shkak se edhe pse ishte rruga e asfaltuara ishte me ngrica dhe nuk mundën të shkonin në destinacionin duke u kthyer përsëri nga kishin ardhur. Kjo është situata sa i përket rrugëve nacionale janë të çarkulluara. Ndjekim pak se çfarë kanë thënë edhe banorët që ju keni intervistuar dhe rikthehemi sërish Benet me ju. Po. Qoha, vetën rruga, asë një gjo kjetë është kena halla për dimën sigurona. Uj ka, vetën, me në një mushteti me shatë rrugë. Ska rruga, rruga është shumë e doptë. Ma e doptë, ma s'ka ku shkonë. Energjia pse nësë është amortizue rreti. Po, qa ki me bo, që shtu është tje punë? Mi e ka qenë situatë, se ka në kishë. Edhe rrugë gjenë pasërru, me mi. Që duke të rruga, që kripi kanë qiti. Kanë pas ndërprerje të energjisë elektrike, kripi pas herë pas? Ja, ku ka pas, defekt në herë. Bram, da që kanë fi pram datë, se nësot mjesë s'kish pas. Kanë pas në një defekt, që kanë fi, kanë po prap, që kanë lanë gjatë. Po, situata normale, që gjithë mërë, dhimër normale. Nuk ka situata të tishë, e vështimë. Që s'ka ra shumë do, ja. Këtë pas në problematik me energjie, me... Me raste, ka pas në prerje, ku ka pas defekte, ka në prerje. Ndërkohë, Benet, në këto momente që po flasim të gjithë fshatrat e thellë malor të qarku të Kuksit, pra rrugët janë të kalueshme pavarësisht pra nisë, le temi, në disa zonat të ngricave. Po, rrugët nacionale janë të kalueshme, çarkullimi bëhet normal, ka problematika, si që thate dhe ju, por për shkak të prezencës diku të borës, por edhe në ato zona ku nuk ka borë, të rëshqitjes e dhera dhe gurëve, po punohet për pastrimin e tyre. Gjithashtu, përveç Kuksit, ka pasur edhe problemet e energjisë elektrike edhe në bashkinë e Tropojës, gjithsesi, situata është normale, me jo problematika të mëlla, përveç ato që kemi përmendur, nga informacion që kemi marrë, ka funksionon mirë edhe procesi mësimor, dhe tani nuk kemi informacione për munges të ngrojes, sidomos në fshatat e thejnë malor, janë të pajisur me lëndë drusore, por duhet themi se si pas parashikimeve që kanë edhe meteorologët, dita e nesme do tjetë dita më e ftoftë,
e kësaj jave, çka mund të sjellë problematika të tjera, për sa i përket rreshtit të dëvorës, por edhe ngricave. Problematika është ngricat në rrugë, të cilat edhe drejtuesit e automjeteve për shkak të hir të vërtetë se kaçe nuk janë të pajisur edhe me goma dimror apo me zinxhire dhe ndërmarrin udhëtimet e tilla duke ngjecur në rrugë. Gjithsesi, nga policia rrugore dhe autoritetet është apeluar disa herë që të jenë të pajisur me goma dimror dhe zinxhire dhe të respektojnë sinjalistikën rrugore. Presim çfarë do sjellë dita e nesërme, pasi kemi rënjet e temperaturave dhe do të jetë dita më e ftohtë dhe do të shohim se si do të jetë situata në qarkun e Kukësit. Aktualisht nuk kemi rreshtje bore në Kukës apo edhe në bashkitë Hase Tropoj, por ka era të forta stuji, të cilat sjellin problematikat e saj në ndërprerjen e energjisë elektrike, pasi siç e than edhe banorët, por edhe sa herë që kemi bërë lidhje të drejtë për drejta, rritja e amortizuar sjell problematika në furnizimin me energji elektrike. Kjo është situata për gjithshme deri në këto momente. Faleminderit Benet për të gjitha këto detaje dhe informacione që na përcolle nga qarku i Kukësit. Nga Veriu shkojmë në Juglindje, Armand Brao në Korçë. Përshëndetje Mandi, si paraqitet situata? Tashmë kanë pushuar rreshtet e dëborës, a është rikthyer energjia elektrike në disa prej fshatrave ku kishte mungesë ditën e djeshme? Ju përshëndes, Nertil. Atëre, dëbora, në fakt, ditën e sotme, ka qenë prezente edhe në këto momente vjen të prezent në qytetin e Pogradecit me intensitet shumë të ulët, në qytetin e Korçës, përsëri në qytet, ka pasur rreshtje dëborës me intensitet të ulët deri në mesatar, dhe në bashkitë e tjera, përsëri ka pasur prezencë të rreshtjeve të dëborës. Por, trasësia më e madhe e regjistruar, vetëm gjatë natës, ka rënë në dardhët atje ku të tashmë është e zakonshme sa herë që bie dëbor të ketë edhe prezencë të dëborës, ku trasësia ka shkuar deri në 10 cm. Duhet të specifikojmë që edhe në qafën e qarrit që lidh Ersekën me qytetin e Korçës ka pasur rreshtje të dëborës, por përsëri ky aks mbetet i hapur. Nuk evidentohen fshatra të izoluar nga dëbora ose problematika me akset rrugore, vetëm këshillohen në zona specifike atje ku ka pasur edhe intensitetin më të lartë të rreshtjeve të dëborës të pajisur me zinxhir, ku përfshihet zona aksi që lidh Korçën me zonën mashkullorës, pra me fshatin Panarit, që duhet jetë patjetër të kalohet me zinxhira dhe në rastet e tjera në dardh është e nevojshme që përdoret në çdo rast goma dimrore për të mos pasur bllokime. Në fakt, sipas informacioneve, kontraktorët janë në teren, po punohet me 3 bor pastruese, 2 në Voskopoj dhe 3 në qafën e qarit dhe 3 në dardh. Ka pasur një rritje të numrit të bor pastruesve për shkak edhe të rreshjeve të fundit. Sot, siç e thash, ka pasur një ulje të kësaj stuhie të madhe përsa i përket të rënjes asaj intensitetit lartë të dëborës, por ka një shtrirje më të gjerë, pra pjesa më e madhe e rënjes dëborës në siç e thash, në Devoll, në Korçë, në Pogradec, në Maliq, në Ersek. Pra të gjitha zonat tashmë janë të përfshira nga rreshtet e dëborës. Nuk janë evidentuar probleme me energjinë elektrike? Zyrtarisht mund të themi janë ato që tham. Po, në fakt ka problematika me energjinë elektrike në fshatrat e Shelegurit, Radarit dhe Pose në Leskovik, në bashkinë e Maliqit në Nizhavec, në zonën e Lekasit në bashkinë e Korçës, ka ndërprerje të energjisë elektrike për afro 250 abonent. Në fakt, abonentët të cilët ishin rreth 400 familje ditën e djeshme tashmë kanë energji elektrike. Të paktën operatorët e shpëndarjes së energjisë kanë punuar me stafe të shtuara pavarësisht edhe ngricave dhe vështirësive në teren për të kthyer energjinë elektrike. Edhe tani po punohet, momentalisht që po flasin dhe pritet që energjia elektrike të rikthehet, por ajo që e bën edhe më të vështirë situatën është temperatura që vjen në ulje. Të paktën deri tani shënohen vlerat minimale që shkojnë deri në 0 grad në të gjithë qarkun të shpëndara gjatë ditës, gjatë natës pritet të shkojnë deri në minus 3 dhe në ditët vijim pritet që këto temperatura të shkojnë shumë më shumë në 0, duke regjistruar dhe vlerat maksimale të paktën sipas sinoptikanëve deri minus 7 gradë Celsius.
gjë që do të krijojë dhe problematika mbase në qarkullimin rrugor për shkak të ngritjeve të shtuara. Dhe për këtë, po kujdesen, të paktën momentalisht po kujdesen kontraktorët, nuk e dinë nëse do të dalin që të kërposin rrugët dhe të mos kemi incidente rrugore. Megjithëse edhe policia e shtetit ka bërë shpeshherë apel drejtuesve të automjeteve të jenë kujdesëm sidomos në akset kombëtare ku ka dhe qarkullim të shtuar, por edhe prezencë të lagështirës apo ngritjeve, që të jenë më të kujdesshëm. Kështu që Juglindja në këto momente pret padyshim turistët, sidomos ata të cilët janë të apasionuar pas dborës, por gjithashtu duhet jenë gjithmonë më të përgatitur për situatën e dborës, sidomos ata që vinë nga kryeqytetit dhe nga vendet e tjera.